anterior, i-am sume ekipin e Republikës së Kosovës, i cili do të udhtojë së shpejti për të marrë pjesë në lojrat olimpike dimrore. Dua t'i falenderoj që të gjithë për një punë të jashtëzakonshme që kanë bërë, jo vetëm gjatë tërë këtij viti, por për një periudhë të gjatë, në mënyrë që tani Kosova të përfaqësohet nga dy skitarë profesionistë, nga Albin Tahiri, i cili ka marrë pjesë edhe më parë në lojrat olimpike dimrore, dhe nga Kiana Kryeziu, një 17 vjeçare, e para vajzë e cila merr pjesë në lojra olimpike dimrore dhe arrin normën olimpike, që të dy do ta përfaqësojnë Republikën e Kosovës me nderë e me krenari, dhe ashtu edhe sikurse të gjithë sportistët tanë do të vazhdojnë të jenë imazhi më i mirë i Republikës sonë në botë. Unë dua t'i falenderoj për këtë punë të jashtëzakonshme, trajnerët e tyre, federatën, Komitetin Olimpik të Kosovës, të udhëhequr nga presidenti Krasniqi, dhe të gjithë të tjerët që kanë qenë të angazhuar në mënyrë që Kosova të vazhdoj të shkëlqej në sportet të ndryshme. Ne natyrisht presim suksesin e tyre, mirë po vetë përfaqësimi i tyre i deri tanishëm është një sukses i jashtëzakonshëm për shtetin tonë, sepse sportistët po vazhdojnë të jenë ambasadorët tonë më të mirë në përbot, edhe në shtete që nuk na kanë njohur, po vazhdojnë të angrisin flamurin tonë. Prandaj, i ftoj stafin që ta sjellin flamurin e Republikës së Kosovës, që t'ja dorëzoj në këtë ceremonie cila është e vogël për shkak të masave të pandemisë, që t'ja dorëzoj skitarit tonë, Albin Tahiri, që ta bartë me nderë dhe krenari në një shtet i cili nuk na ka njohur, por jam e bindur që me performancën e shkëlqyeshme të sportistëve tanë në botë, do ta shohim një kontribut shtesë edhe tek shumë shtete të tjera, të cilat nuk e kanë njohur Kosovën, por nëpërmjet jush ata e kuptojnë fytyrën e vërtet të shtetit tonë, imazhin e vërtet të shtetit tonë. Suksese. Faleminderit presidenta, unë jam shumë kënaqur. Unë nuk tregon flamurit Kosovës vetëm me dora, unë tregon flamurit Kosovës edhe me zemra. Faleminderit. Faleminderit. Unë zoti ju falënderoj. Faleminderit presidente, pra është një rast i veçantë dhe një kënaqësi për neve që sot e pranon ka presidenta flamurin kombëtar të Kosovës, dhe besoj që me krenari do të abartin në shtetin si që e cekli presidentja në shtetin që endë se kanë johë Kosovën, dhe që të regojmë që edhe ne kemi garus të cilët vërtet nga shumë shtetet botës, ku mu të cekli që 105 shtetet të botës nuk kanë marë norma olimpike dhe nuk janë pjesë e lora olimpike në Peking 2022, pra nga gjithë në bilë bota marë një pjesë vetëm 90 shtetet. Ndërtu 9 shtetet të fortën edhe nga kjo konkurrencë shumë e madhe, i kemi edhe 2 sportistë nga Kosova që do të marrin pjesë dhe do të prezentojnë Kosovën në mënyrë më të mirë mundshme. Albini e cekon që i ka 4 norma, me 4 disciplina, dhe 4 herë, dhe 4 ditë me radhë do të përmenet Kosovën në shtetin i Kinës, flamuri i Kosovës dhe emri i Kosovës, njashtu edhe Kiana. Kështu që për neve një sukses shumë i madh edhe shpresoj që me nderë dhe mbartë në këtë flamur, dhe dhe të këthejmë në krenarë nga Peking 2022. Faleminderit shumë. Faleminderit. Që se dëshiron presidenti i federatës, Urdani? Faleminderit presidente, faleminderit të njëmëndja, me krenarit dhe me krenësi më të veçan, të sëtë rodhëm i këtu të presidentja, që të morim me kimin dhe një kosje që kamurin, që të prezentojnë vendin tonë saman një më të dinjë dhe më të mirë. Një këtëve presidentin që Federata Shqiptare e Kosovës për këto 20 vite sa jemi shtetë, ka arritur që të jetë në konkurrencë me gjitha vendet e Ballkanit, të ta merë pjesë në një olimpiadë me dy sportistë, kurse edhe vendet e Ballkanit që na rrethojnë të thotë ka që marrin pjesë vetëm me një sportist. Kështu që për 20 vite kemi arritur ata shtete që jemi përra që kanë në 60 vite e shtetë, kështu që e konsiderojmë një sukses. Faleminderit. Faleminderit gjithve, suksese, suksese ju në nga gjitha institucionet. Shumë.
martuar. Shkuës të radio televizionit të Kosovës është takimi që në kabinetin e presidentes Osmani po zhvillojnë ekipi olimpik që do të përbërsoj Kosovën në njërat olimpike dimrore të cilat kanë afruar.